Zjarfiksit në shtetin Amerikan të Arizonës vjojnë të përballen me një zjarr që po digjet prej 11 ditësh dhe ende nuk është vënë në kontroll. Flakët e zjarrit kërcënojnë dy qytete pranë kufirit me New Mexico, duke detyruar mijëra banorë të evakuohen për shkak të tymit dhe hirit. Megjithatë, sipas parashikimeve, shpejtësia e erës pritet të ulet, duke zgjuar shpresat tek zjarfiksit për shuarjen e zjarreve. Raportimet e fundit flasin se zjarri arriti në qytetin Greer, ku banorët janë evakuar, por ende nuk ka një bilanc të dëmeve. Mbi 2000 zjarfikës janë impenjuar në shuarjen e flakëve, mes të cilëve edhe të ardhur nga New Yorku. Më shumë se 70% e skuadrave të zjarfikësve janë vendosur në Arizona ose në Alaska, ku një tjetër zjarr digjet në një zonë të pabanuar. Tacira ka ndihmuar për hapjen e flakëve. Ndonse disa pjesë të vendit janë goditur nga përmbytjet dhe suhit, Arizona dhe Oklahoma po përballen me një ndër vitet më të thatë. Texasi gjithashtu është përballur me zjarre masive. Zyrtarët lokal thonë se zjarret e fundit në Arizona kanë hyrë në librin e rekordeve dhe përbëjnë rastin e dytë më të rënd të zjarreve të regjistruar në këtë shtet. Që prej 29 majit, kur nisën zjarret në Arizona, autoritetet kanë evakuar mijëra banor.